Dhe dhe në që ndodhë, Zoti Kurti ka iluzionin se mund të dalje të portretizoj veten si Zelenskin e Balkanit, duke përshkallëzu situatën në veri në mënyrë që Vučić dalje si Putin i Balkanit, po tash po tash lexoj retorikën e tij, diskursin e tij. Janë të njëjtat fjalë që përdoren kundër Putinit nga Zelenski. Dhe ç'a bën? Dhe përshkallëzon në veri sepse do që të ketë aty aq asarim sa serbët të nxjerrin fytyrën e vërtet sipas tij. Edhe se paralele me Zelenski nuk shkon. Zelenski është kapur fort me perëndimin dhe e konsideron perëndimin si si. Po ecë se ta kuptoi Albini këtë gjë. Albini do famë ndërkombëtare. Albini shkon takon Macronin dhe i flet për revolucionin francez. Albini shkon tek tek internacionale socialiste dhe flet për bazat e mendimit të së mbajtës. Domthonë ai ka një vetbesim, një kurajo në të boshllëkun e vet të jashtëzakonshme dhe ka dëshirë me qenë kështu lider ndërkombëtar. Prandaj i pëlqen, prandaj i duhet edhe këtë dramë, se ndryshe nuk do del dot media, me normalitet nuk del dot media ndërkombëtare.